kjo që ndodhi, kam dashur gjithmonë dhe kam, jam shprehur publikisht që të kishte një marrëveshje që PD-ja të hynte në zgjedhje, bashkë me alatë vetë parëshim. Do ishte më komod nëse PD-ja nuk hynte në zgjedhje, Blushi? Jo. Jo, ka shumë njerëz që thonë që do ishte më rehat, ka shumë që mendojnë që Blushi ishte shumë i kënaqur që PD-ja mos hynte në zgjedhje, priste nuk që do ishte shumë i mërzitur, për të vërtetës, nuk mund të thënë do ishte shumë i mërzitur, por jo, kjo duket dallohet. Jo, absolutisht. Jam shumë i kënaqur tani që PD-ja hyri në zgjedhje, se kjo është një garë e vërtetë. Dhe, më fal. Ne kishim një problem të madh, gjithë ne do merrim pjesë në zgjedhje, po nëse PD-ja dhe disa alat nuk do vinin, nuk po flas çfarë mund ndodhte për të zgjedhjeve. Po kryeministri ju shite ju si opozitën e vetme parlamentare në mungesë të PD-s. Mos më fol për ish kryeministrat se nuk kam çfarë të flas, ta shpjegoj pse. Flasim për këtë pikë pas sa vazhdojmë të ish kryeministrat. Flasim për këtë që është kryeministri, jo për ish. Është ish edhe ai për pak kohë. Tani, po them të gjë. Nëse PD-ja nuk do vinte në zgjedhje, pjesëmarrja do ishte shumë e ulët. Çka do ndikonte këtë gjithë ne, përfshirë ne të tjerët, sepse njerëzit do thoshin kjo është një garë e mbyllur. Po, nuk ja vlen votojmë sepse dihet kush do fitojë. Edhe në fakt do dije, sigurisht, në ato kushte do dije. Do ishte një koalicion i madh, ku lëm PS, LSI e tjerë. Ardhja PD-s në zgjedhje ka hapur zgjedhjet dhe mbyllja e koalicioneve njëkohësisht. Ardhja PD-s në zgjedhje i ka hapur zgjedhjet. Pse i ka hapur? Sepse shumë njerëz, 1.7 milion kanë votuar në 2013-ën, shpresoj të jenë po aq, diçka më shumë, diçka më pak, minus, po nuk ka rëndësi. Kanë interes të vinë zgjedhje sepse kanë shumë oferta. Dhe ky është zgjedhje pra një treg, një dyqan ku ti ke të gjitha ofertat në treg. Një gjë për gjysmë do ishte një problem për gjithë. Blush, meqense e ke ndar karrierën tënde me politikën. Doja realisht